Kushdo që kërkon të vizitoj parkun arkeologjik të Orikut në Orikum, duhet të pajiset me një leje të posaçme nga strukturat e Ministrisë së Mbrojtjes. Baza e Pasha Lemanit ka tre posbloqe dhe midis të parit e të dytit qëndron në ujë qyteza e vjetër e Orikut, e cila u zhduk si pasojë një tsunami dhe tërmeti, ndërkohë aty ndodhet edhe parku arkeologjik i Orikut. Ndodhemi në bazën e Pasha Limanit, aty ku përveç forcave të ushtrisë hynë edhe turistët për të hyrë në parkun arkeologjik. Siç duket edhe nga pamjet, të gjithë duhet të kalojnë në një kontroll të rrept për të futur në parkun arkeologjik. Vizitorët kryesisht të huaj që paraqiten në posbllokun e ruajtur me ushtri duhet të marrin okein nga Ministria e Mbrojtjes ose Komanda e Përgjithshme e Flotës Detare. Ky turist thotë se prej mëngjesit pret të marrë lejen për të vizituar parkun arkeologjik të Orikut. Veniamo da nord, abbiamo dormito a Valona. Kam udhëtuar që nga veriu i Italisë, Verona, dhe ndodhem në Vlorë për të vizituar jugun dhe zonat historike të Shqipërisë. Më kanë folur shumë mirë për historinë e vendit tuaj. Dua të vizitoj parkun arkeologjik të Orikut. Ndodhem këtu që prej mëngjesit dhe pres të më vi okay nga organet kompetente, pasi duke qenë se ndodhet në një zonë ushtarake të NATO-s, duhet të merret leja për kace tek autoritetet ushtarake, pra tek Ministria e Mbrojtjes, po presim të autorizohemi që të vijojmë udhëtimin më tej. Ministri Haxhinasto, fare pak metra nga porta hyrëse e Pasha Limanit, tha se nuk jam në dieni të kësaj situate. Hera e parë që e dëgjoj këtë problem. Por sigurisht do të interesohem edhe do shikojmë të gjithë mënyrat dhe rrugët e zgjidhjes, sepse është shumë e rëndësishme që t'i ofrojmë shërbimin më cilësor të mundshëm turistëve. Baza e Pasha Limanit, duke qenë ushtarake, është pengesë për rrugën turistike që të çon në parkun arkeologjik të Orikut.